يا عم نور بابا هون نور حكي البابا حكي بابا. ايوه بابا. ما شاء الله ما شاء الله ليك البابا حكي يا بابا حكي يا بابا الحمد لله على السلامه يا عمو Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan shpalli gjendjen e jashtëzakonshme për 3 muaj në 10 zonat e vendit të prekura nga tërmeti shkatërrimtar i SHN-s. Turqia dhe Siria fshinje po përpiqen të marrin veten pas dy tërmeteve të njëpasnjëshme vdekje prurse, të përshkruara si më të fuqishmet në rajon prej një shekulli. Shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme vjen në kohën kur në të dy anët e kufirit vazhdon gara me kohën për të shpëtuar personat e mbetur në rënojat e mira ndërtesave të shkatëruara, por reshet e shiut të borës i kanë vështirësuar së tepërmi përpjekjet e ekipeve të shpëtimit. 5.000 të vdekur e 18.000 të plagosur është deri më tani bilanci fatkesisë. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka paralajmëruar se numri i viktimave mund të rritet në mënyrë dramatike, pasi ekipet e shpëtimit po vazhdojnë të gjejnë trupa të pajet në rënoja. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se rreth 23 milion njerëz mund të preken nga tërmeti i fuqishëm. Nuk mungojnë megjithatë as lajmet e shpresës, siç ishte ai shpëtimi të një gruaje dhe tre fëmijëve të saj pas 28 orësh të kaluara nën Gërmadha. Abi bir sağlıkçı baksana. Annen hastanede. Mjaft njerëz në zonën e fatkesis kanë ende shumë frikë që të kthehen në shtëpit e tyre. Tërmeti me magnitud 7.8 goditi në orën 4:17 minuta të mëngjesit të SHN-s në një thellësi prej 17.9 km pranë qytetit turk të Gaziantep, sipas shërbimit gjeologjik të SBA-s. Sismologët thonë se ishte një nga më të mëdhenjtë e regjistruar ndonjëherë në Turqi, ku gati 5.000 janë të vdekur deri më tani. Të mbijetuarit thonë se lëkundjet e dhunshme të tokës gjatën për 2 minuta. Një tërmet tjetër me një magnitud 7.5 rrat disa orë më vonë me epiqendër Elbistanin në provincën Karaman-Maras. Pak ekipe shpëtimi kanë bërritur në këtë zonë të Turqisë jugore për të vlerësuar dëmet e për të ofruar ndihmë mjetike. Pothuajse 8.000 njerëz janë shpëtuar nga më shumë se 4.700 ndërtesa të rrafshuara me tokën, sipas autoritetit të menaxhimit të fatkesive të emergjencave të Turqisë. Teksa pas lëkundjet kanë vazhduar gjatë gjithë natës, punonjësit e shpëtimit në disa zona kanë gërmuar edhe me duar në përgërmadha, por ngricat po i pengojnë përpjekjet e tyre.